është një personazh publik i njohur, por ka hequr dorë nga ky favor që mund t'i krijonte emri për hir të letërsisë dhe ka zgjedhur pseudonimin Tom Kuka për të firmosur krimtarinë e tij. I pari i botuar romani Hidden mbi kaldram. Tom Kuka është një personazh që do të distancohet nga kjo dhe do të lexohet për atë që ka shkruar, jo për atë që ai është ose atë që ai përfaqëson. Një roman befasues për Shqipërinë e viteve 1930, edhe pse historia zhvillohet mbi kaldrëmet e Tiranës. Mesazhi i parë që unë mora kur lexova draftin e parë të librit ka qenë shi çfarë varfërie shpirtërore deri diku me siguri materiale, shih çfarë frike kanë këta njerëzish dhe shih sa pak ka ndryshuar kjo gjë. Edhe sot është eksaktësisht e njëjta gjë. Por kush është Tom Kuka? Përgjigjen mund të tentoni ta gjeni mes faqeve të librit dhe nëse e gjeni, mos e ndani me të gjithë, sepse ai kërkon të mos përfitojë prej emrit të vërtet. Nëpërmjet letërsisë së mirë, të vijë në kërkim të personazhit që fshihet mbas pseudonimit dhe pse jo, ta gjejnë. Letërsia shqiptare është e pasur me shembujt e shkrimtarëve që për arsye të ndryshme kanë zgjedhur pseudonimet për të vulosur krimtarinë e tyre. Dhe Tom Kuka, kushdo qoftë, rikthen këtë traditë.